Rritja ekonomike në Shqipëri do të kuret në 8.4%, ndërsa borgji publik do të arri në 81.4%. Banka Botrore ka publikuar sot raportin ekonomik për vëndet e Balkanit për ndimor tituluar rrimë këmbje e pasigur, ku theksohet se rrimë këmbja do tjetë nga daltë. Pandemia e ka futur rajonin në një recesion të thellë duke siel norma negative rritjeje në të gjashtë vëndet për vitin 2020 theksohet në këtë raport. Banka Botrore qonë për Shqiprin se të ardhurat e ullë ulta dhe deficit i lartë fiskal pritet a rrisin borgjën publik të Shqipëris në 81.4% të prodhimit të brendë shumë bruto.